Përshëndetje, miq të dashur. Shkojna me videon e radhës, Albin Kurti dhe 14 eurot e tina. E opozita dhe milionat e tyne. Se gjithë këtë zhurmë që janë tu i bo politikanët e Kosovës, deputetët e Kosovës, kinse s'është e vërtet që Albin Kurti ka 14 euro, kjo është absurde, miq. Patjetër detyrohesh me bo video, hiq mos e pas njet, për besë detyrohesh me bo video. Sikur kur thojnë fjalë popullore, mos me fol goja, kanjëherë barku t'pëlcet. E kështu që kjo është e pamundshme, miq, që mos e bo. Po dalëm tem, unë ja besoj politikanëve tonë. Pse ja besoj? Sepse, miq të dashur, këta e mësu me shumë pare. Këta e mësu me miliona, me villa, me banesa, me shtëpia private, me tokat, parcelat të ana unë Kosovës. Kështu që unë ja besoj, kur i ka thonë kryeministri, apo kur i ka deklaru kryeministri, 13 euro diçka, 14 euro diçka, ken kalu në meq. Oj opozit, kryeministri jonë është i pakorruptuar. Kë, kur arë në qeveri, e ka thonë një fjallë. Nëse e kene harrue, po ja rikujtoj. Lëvizjen Vetëvendosje nuk ka më bo milionera. Lëvizjen Vetëvendosje, kush don më ardhë me punu për një rrogë, me shërbi popullit, hajde bërëm, dera o qelë. Për ndryshe, më bo milioner, Lëvizje Vetëvendosje nuk ka. Tash, unë e di që keni me thonë, po ka hajna, kanë vjedhë. Deri me tash, hala nuk e dënu kërkush për hajni. Një. E dyta, a mund të pos Lëvizje Vetëvendosje hajna? Po, pa tjetër. A të një pse? Pse ka gati 60 deputet. Mirë po, deri sa të nxanë, le t'i shkon kugli me ujë. Po në atë moment që të nxinët, të ju dokumentohet, atë mos ka më falë. Shkon atje të veni, ku ka venin. Për ndryshe, Albin Kurti, Albin Baba nuk lenë ven kërkun. E unë juve ja besoj që jeni po qëtitni, po qeshni me kryeministrin. Jo po kështu, jo në tona, bile bile i poshtë do, i këshin kap ka ona e gruës, jo, qëre gruja ti 500 euro sene. Unë jetoj në Norvegji. Norvegji 500 euro, a di sa janë? Sa me thonë Kosovë 50.000 euro. Sen s'ka vletë ma shumë, hiq. 50, 60, mos e bëj atë skandaloze. Sepse këtu janë shumë shtrejtë shpijat edhe banesat. Edhe kjo se ka shpi private, pa ka banesë. Një, e dyta, gruja tina është norvegjeze. Tonë e dini ku punon. Nuk po du me ja përmen emnin, se është e ndalushme. Tonë e dini çfarë rrogë ka, por afërsisht. A edhe me pas shpin, jo 500.000, po edhe 5 milion euro me pas, ajo si përket kur gjë Albin Kurtit, një. Tjetra, ajo e ka ble para se më bo Albin Kurti kryeministër. Këto janë dokumentune. Kështu që ku po kapni vëlla, gjithmonë po kapni aty ku ose po shkelin në rast kalb. Po s'keni faj. Se thojnë, a i myti, këqyrë me të mytë. A ke po, mu se më ka po vaki kur, por i kom një ples ka thojnë. Nëse bjen në lumë dikun, dhe më mytë, një shibel, një kash me pas, ata më me kap, por me pështu. Edhe jeni bo që ashtu. Ama nuk munin me njollos Albin Kurtin. Sepse Albin Kurti këtë me fakt. Sikur të jep kartonin e kuq. Qashtu ky ka fakt. Tak, tak, tak. Por që ata as Amerika e as Evropa s'po ka çka i bon. Se është i pa korruptum. është i pa shantazhum. Nuk është ky mi dhonë, unë fali. Mi falë ka 50 milion, e ka 200 mijë euro të rezervat shtetit. E, shumë e shumë e shumë pare. Edhe mos më interesu për atë punë hiq. E mi shti donë vetë vet edhe mirë e pashëm. Jo, jo, Allah. E keni gabim. Kështu që juve, opozit, duhet me ju ardhë turp, duhet me ju ardhë turp, për 20 vjetë merë mas lufte, 80% deputetave, deputetëve, deputetëve, milionera. Allah i leka. Kur tonë e dim që para luftës keni pas sen. As jo, as në, as kërkush. Sen, në atë kuptimin milionave. Se për ka bënë aki 5.000-6.000 euro para lufte, marka i kena pas. Po jo ma shumë. Po për 20 vjetë me bo milionera. Ka 5-6 villa, 5-6 shpia, banesa. Kjerë ka 100-200.000 euro. Allah i la më ka zëri qysh. Të shë në vegjine dhe në vllatë vjedhën të të jo. Mos të rejkot të. Se unë, unë në bëvesh armë aty, po s'muna me vjedh aty. E nëse ndoshta në parti juaj e cila donim që më garantoni që bona milioner po vi po ja kajnë unë. A jo, ne keni gabim. Po bëja e gare, po talla me juve se jo se s'jam i atyne. Së vi milionat mu sikur Albin Kurtit. Mu vinë nera, karakteri, respekti, mbi gjitha me shërbi popullit. Unë e kom qef kur dalë në qytet, Mos më sha kërkush. As mos më thonë që ky hajni, ky politikani unë, ky na ka pi gjakun, ky na ka vjedh këtë paret tona, ky ka bo kështu, a këtone se nuk e toleroj vetës. Se se kena pas as bab, as babgjysh, as katragjysh, e se kam një pas as unë. E për djalë se di. Se ta shrinia. Po, kjo është temë tjetër. Edhe njerë, apo më kallëzoni, apo më kallëzoni, vlla. Qysh i bëtë milionat? Qysh i bëtë milionera në politikë? Kjo do në kogja një farë matematike, se për ndryshe. Po, faleminderit Zotit, ja vdi për faleminderit shumë edhe juve, që e votut biron për konfiskimin e pasurisë së paligjshme. E tash, ka dalë bek se ka hene, ka da ka dale, senet po vinë terezi. Ju falenderoj shumë për këtë punë që e keni bo, e është shumë, kjo shumë është arritje e madhe. Kështu që juve deputet ju falenderoj, juve miq të dashur, natën e mirë, ju përshëndes, e në Kosovë po bëhet mirë me emër të Zotit, ka pak ka pak. Qysh thojnë anglisht step by step. Kështu që ju përshëndes nga zemra, krejt shqiptarisë, anë e mbanë ku jeni, krejt shqiptar ku jeni, valla. Respekt.